Në ditën e gruas, Milena Nikolli nuk festoi, por u fut në grev urie para bashkisë së Krujës, për shkak se nuk i është dhënë fondi për rikonstruksionin e banesës së saj, të dëmtuar nga tërmeti i 2019-s. Unë jam që në mëngjes, që në ora 9, pata një konflikt tepër verbal edhe me këta të bashkisë, dhe pse unë ula aty të shkallët, ato më dhunuan psikologjikisht në mënyrën më verbale, duke më thënë ti je një person me rrezikshmëri të lartë. Unë këtu nuk jam për bukë, nuk jam për ushqim, nuk jam për ilaçe, se ato mi jep fëmia im, as për privilegje, as për mëshirë, unë jam vetëm për albanesë. Është mundi i 40 viteve, është mundi im. Jo vetëm ditën, por edhe natën, mes temperaturave të ulta, 63 vjeçaria e kaloi para bashkisë. 24 orë protest rezultuan pozitive për Milenën. Në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune, ajo mori telefonatën që priste prej më shumë se 4 vitesh. Fondi prej 3.4 milion lekësh për të rikonstruktuar banesën do i kaloi ditën e hënë. Telefonata nga sekretari i Ministrisë së Infrastrukturës, që i garantoi se granti do i kaloi në llogarinë e saj, bëri të ndërpriste edhe grevën. Pasi u informova se njëra nga tre kushtet, ministria mi plotsoi, tani deklaroj të mbyll grevën. Se as nuk pyeti nëse jam apo kam vdekur apo jam gjalla, absolutisht. Por nga policia jam totalisht e zhgënjur. Banesa Milena Nikollit, kryefamiliare e një familje prej 7 personash, është cilësuar nga ekspertët si DS4, pra banes me rrezikshmëri të lartë, e cila ka nevojë për rikonstruksion të thelluar. Megjithse godina ishte në këtë gjendje për shkak të pamundësisë, ajo dhe familjarët e saj vazhduan të qëndronin aty.